Partia Demokratike ka reaguar pas arrestimit të ish-ministrit Ilir Beqaj për abuzimet me fondet e Bashkimit Evropian. Sipas demokratëve, ky arrestim tregon se drejtësia është me regji dhe funksionoi vetëm fal presionit nga jashtë, por përpara të shqiptarëve nuk veprohet. Fal këmbgulljes, provave dhe presionit nga jashtë, Beqaj është arrestuar sot për abuzimin me fondet e taksa paguesve Evropian. Ndërkohë që përparat e qytetarëve shqiptar nuk ka drejtësi, sepse koncesionet e shëndetësisë si sterilizimi Beqaj për to me amnisti. Kjo jo për dashuri ndaj Beqaj, por sepse nëse hetohen koncesionet qindra miliona eurosh të shëndetësisë nga sterilizimi tek laboratorët, aty Beqaj deli fundit pasi shefi dhe i pari është Edi Rama. Për këto, demokratët fajsojnë SPAK që e konsiderojnë si të kapur nga Edi Rama. Si pas Partisë Demokratike, SPAK nuk heton dhe arreston për parat e shqiptarve se do t'i duhet të arreston të kryeministrin, që për demokratët është shefi i kësaj strukture. Po ashtu, Partia Demokratike shprehet se me këtë arrestim, qeveria po tenton të heqë vëmendjen nga aferat e tjera.